E gjykata themelore Mitrovicës, Dega në Veri, u ka caktuar masën e arrestit shtëpiak 4 të rinjve serb për sulmin ndaj policisë Kosovës. Lajmin për Klan Kosova.tv ka konfirmuar avokati Shqyqir Syla, i cili tha se të rinjet në seancën dëgjimore kanë kërkuar falje dhe se kanë pranuar se i kanë fyrë policët, por që nuk i kanë sulmuar. Do të trasin tani për kreti diçka tjetër.